Mbrëmje shikues të nderuar televizionit Klan Kosova, përfilojmë kështu emisionin e radhës për ekonomi me mua Erza Vela Berishën. Nesër me 23 shtator dhe pas nesër me 24 shtator dhe të mbahet panairi financiar në Kosovë. Ky panair organizohet nga shoqata e bankave, një mbrill kjo e cila bën së bashku të gjitha bankat komerciale në Kosovë. Për të na treguar më shumë rreth këtij panairi, kemi sonte në studio Petrit Balien, është drejtor ekzekutiv i shoqatës së bankave. Petrit, mirë se erdhe. Faleminderit. Petrit do të na flet më shumë rreth asaj se çka do të ofrojë ky panair, çka të presim prej tij, çka të presim bizneset, qytetarët e Kosovës e kështu me radhë. Mirpo, në pjesën e dytë të emisionit do të lidhemi edhe me një këndvështrim të tjetër të bankave në Kosovë. Do të flasim për raportin biznes dhe banka. Të gjithë që bëjnë biznes e dinë sa e vështirë është të kesh një kapital për të zhvilluar apo edhe themeluar biznesin, e në anën tjetër kamatat e bankave janë shumë të larta, prandaj do të flasim gjithashtu prapër këtë pjesë, një relacion dashuri urrëtie në mes bankave dhe bizneseve. Për të folur për këtë me ne në studio sonte janë edhe përfaqësues nga Banka Qendrore, përkatësisht zoti Mendor Geci, i cili është drejtori i mbikëqyrjes bankare. Mendor, mirë se erdhe. Si gjeta? Kemi Naim Gashi, njohës i ekonomisë. Mirë se gjeta. Dhe Berat Faqi është hulumtues i bankometrit në GAB. Berat, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Atëherë, si që përmenda, do të flasim fillimisht për panairin financiar. Petrita, po na tregon paka shumë për çka bëhet fjalë, për çka bëhet fjalë në këtë panair, çka mund të fitojmë prej tij dhe çka të presim. Po. Faleminderit për ftesën, Erza. Shoqata e bankave të Kosovës si institucion që përfaqëson bankat komerciale të Kosovës ka organizuar edhe këtë vit panairin financiar, pasi që është bërë një traditë të kemi panairin financiar. Në kuadër të komunikimit më të hapur me qytetarët dhe palët me interes. Që sa vit organizohet ky panair? Ky organizohet që nga viti 2005 dhe është tash panairi i 7 që organizohet. Dhe qëllimi i këtij panairi është që të diskutojmë për temat më kruciale të industrisë bankare dhe të sistemit financiar në përgjithësi me palët relevante, duke përfshirë këtu edhe gazetarët, analistët, palët e ndryshme. Por njëkohësisht kemi për qëllim që të përfshijmë edhe qytetarin që të na vizitojë në panairin financiar dhe të vizitojë edhe bankat, institucionet financiare të tjera, mikrofinanciare dhe kompanitë e sigurimeve, që të njihet më mirë me produktet, shërbimet e tyre, por edhe të ndëgjojë diçka për çështjet e zhvillimit të fundit në industrinë bankare. Kjo është një ngjarje edukative, por është edhe një ngjarje ku debatohen ose diskutohen temat me rëndësi. Në mënyrë që të gjitha palët të përfshira nga diskutim të luajnë rolin e tyre konstruktiv në përmirësimin e mjedisit afares në Kosovë dhe në veçanti në përmirësimin e sektorit financiar. Pra aty do të marrin pjesë që nga Banka Qendrore e Kosovës, deri te ministritë të ndryshme, deri te organizatat ndërkombëtare, siç është Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore. Kështu që kemi palë shumë të ndryshme të cilat do t'japin mendimin e tyre konstruktiv dhe me qëllim që të përmirësohet mjedisi afarist dhe në veçanti sektori financiar. Dhe sa për informim për shikuesit e Klan Kosovës, panairi mbahet me 23 dhe 24 shtator, është i hapur për të gjithë qytetarët që ta vizitojnë panairin, do të mbahet në Swiss Diamond këtu në Prishtinë. Do të thonë do të jetë një agjendë prej mëngjesi deri në pasdite ku prezentohen edhe produktet e bankave me gjasa, po. Do të jetë një, do të thotë ka dy aspekte panairi. Në njërën anë ekspozohen shërbimet dhe produktet e të gjitha institucioneve financiare, kurse në anën tjetër organizohen konferenca dhe forume, si dhe workshope, në të cilat mund të ndëgjohen temat të ndryshme. Njëkohësisht këtë vit kemi bërë diçka mbakma ndryshe, do të ketë edhe një lojë shpërblyese për vizitorët që vinë të vizitojnë bankat e institucionet tjera financiare, ku i ftoj të gjithë qytetarët e Kosovës që kanë mundësi të vinë të na vizitojnë gjatë dy ditëve, 23 dhe 24 shtator, nga ora 10 deri në orën 18. Naim, si për cilë si ekonomisë që jeni, a mund të thush sa ka nevoj për panajre tila, apo a ka mjaftushën panajre tila si e shëhë ekonomia në përgjithsi këtë ngjarjet e ngjajshme? Për më mendoj se panajri është shumë i mirë se ardhur për arsye se bizneset dhe qytetarët kanë munges të theksuar të informacionit për shërbimet të cilat i ofrojnë bankat komerciale në Kosovë për mënyrën e kalkulimit të kamatave për në përgjithsi për shërbimet të cilat i ofrojnë bankat. Dhe unë mendoj se kjo është një rast i mirë që bankat ti ofrojnë
informacionin e mjaftueshëm edhe qytetarëve, edhe ndërmarrësve, pronarëve të biznesit, të cilët janë klientë aktual dhe potencial në të ardhmen. Unë mendoj se karakteri më tepër se edukus është informus dhe sensibilizus, për arsye se qytetarët edhe bizneset të cilat marrin kredi kanë nevojë që të informohen më detajisht për kalkulimin e produkteve dhe shërbimeve bankare, të cilat në shumicën e rasteve shpesh dinë edhe të kamuflohen dhe qytetarët dhe bizneset njoftohen për ato kostot tek pasi që ata të hynë në aranzhmane kontraktuale me bankat në Kosovë. Berat, ju e përcjellni për sa afërmi themi punën e bankave komerciale me rast që e publikoni edhe bankometrin, një dokument që paraqet në një mënyrë apo tjetër transparencën e bankave ndaj klientëve. Si e shohin në bazë të hulumtimit juaj, a keni mbrime bondo një pyetje se si e shohin biznesit në përgjithësi mbajtjen e këtyre panajireve dhe sa e konsiderojnë të dobishëm në fakt? Po, fillimisht bankometri si produkt i institutit GAP ka lindë si nevoj për me plëcu një bëshlëk që ka qenë në informacion mes të banka dhe klientve, do thëtë ne kemi tentu me pru një informat cilën bankat nuk e kanë ofru let, ose është ka qenë humbje kohë për qytetarë për me gjithë, ose biznise për me gjithë, një informacion të tilë. Që kemi identifiku gjatë punës tonë është që shumë nga bankat komerciale nuk e publikojnë normën efektive të interesit. Madje në të kalurën ka qenë edhe më ketë sepse nuk është publiku asnjë normë nominale të themi interesit. Për qytetarë me spjegu ma thjesht norma efektive kishme qenë kostoja fundit që ata e pagujnë për një kredi nëse e marrin. Nërsa në normë nominale atëherë ata kanë kostë shtesë si që janë kostë administrative që si sa edhe parafojtë si bëtë shumë e komplikuar për një qytetar me kalkulu një kostë të tilë. Bankometri që ka bërë që ju ka shkru banka e-mail zyrtare dhe kemi marë informacionet nga bankat edhe kemi përmblit gjitha informacionet me një produkt që është publiku nga instituti GAP. Në përgjithësi mund të themi që ka një përmirësim në aspektin transparencës prej banka të klientë, sidomos me aprovimin e fundit, me aprovimin e regulore nga BÇK-ja, por na tash jemi të publiku në numërin e fundit, jemi e në proces për arsye se bankat komerciali kanë vënu përgjigjet e tyre, po prapë nuk mundi me themi që me thonë që është plotësisht u implementu regulorja e BÇK-së për shpalosjen e informacionit prej bankave komerciale, si i quajmë ne. Kemi BÇK-n këtu në studio, do të na flet pak më shumë përgjithësi për transparencën, gjithashtu do të flasim edhe për kamatat edhe një raportim nga ana BÇK-s në lidhje me mbikëqyrjen e bankave komerciale, me në të lutem. Po, kisha fillu me çështjen e informatave, që pse më herët nga Berati që është e publikimit informatave. Ne si bankë qendrore kemi rolin e regulatorit dhe nuk mund publikojmë informata në nivel të institucione. Aja që ka publikojmë banka qendrore, se këthemi prava prej vitit 2009 tutje, është prej publikime mujore dhe të raporti vjetor, ku shpaljosin informatat konform shpaljosin që bojnë banka qendrore të vendut rajonit edhe vendeve tjera. Mirë, a jeni ju për shembull përgjegjës që bankat e transparente me qytetarët, ju përgjegjës, mirë, po a keni ndonjë rol regulativ në atë për transparencën e bankës ndaj qytetarëve? Për informatën e juaj, atë shikuesve, prej vitit 2012 është implementu, është zbatu regulorja, është aprovu fakt regulorja për normën efektive të kamatës dhe kërkesa për shpalosje. Prej atë momenti bankat kanë qenë të kërkuara të publikojnë normën efektive të interesit. Norma efektive është ajo normë të cilën realisht duhet konsumatorit ta paguaj, apo jo? Norma efektive është kosto që pagun konsumatorit me rastin e marrës kredis. Më thënë, duke përfshirë dhe kostot administrative dhe gjitha kostot e tjera? Gjithshka. Realisht, një prej qëllimit të normës efektive, të publikimit të normës efektive, është që gjitho konsumator, para se të vendos të marrë kredi, që është një proces madhok, shë me thonë, do të përlogaris në shtëpit vetë kristin mujor që sa do të eshte. Mund të ketë në shmongje dogëm, një po të ketë idem prafërt sa do të kushton një kredi. Por kjo është roli kryesor i normës efektive. Ne si regulator, për së dhe vendet tjera, përveç që zbatojnë regula,
kanë bërë detyrë edhe për cilën e implementimit të tyre nga bankat komerciale. Në kodet kompetencave që kemi, kemi ndërmarë disa examinime që ne i qumë se kontrolat bankave për të vërtetuar a implementuar kjo në për banka. Në rastë kërë hasë që banka nuk e ka implementuar në tërsi, që pajtona dhe dikon që nuk implementuar në tërsimi, për shumë që në rastëve implementuar, atër kemë ndërmarë masa konform kompetencave ligjore që kemi. Mirë po, ko vetë fundit jemë dëshmitar të asoj që pak të ne vrejmë në përmedje me djume të shkryuar elektronike, që ka një përparin këtë drejtim, pak të kemi rastë kërë, ose shumë që në rastë publikohet norma efektive e interesit, që dalon nga norma nominale, që e cektu për shpenzime administrative, është shpenzime tira që i bënd klientin këtë rast. Të kthehemi edhe një herë të ajo të raporti, do me thëmë, mes bankës edhe klientit, apo bankës edhe bizneseve. Do të ndjekim së bashku një kronik që kemi pregaditur një vështrim bi bizneset dhe bankat, në atë sa kanë pasur dobi me marjen e kredive, apo edhe a ka qenë, ndoshta dhe s'ka qenë vendimi mirë marja e kredis për zhvillimin e biznesit. Të ndjekim kronikën dhe kthehemi prapa në studio për të diskutuar së bashku. E barti biznesin nga Maqedonia në Kosovë me shpresë se do të ngrit një biznes profitabil dhe të qëndrueshëm. Përveç mjeteve vetanake, Sulejman Gonushevci hyri edhe në kredi për ta financuar projektin e tij. Gjithçka i shkoi siç kishte planifikuar. Vjet vjet më pas, Konushevci, që është pronari fabrikës së vajit Flori në fshatin Lluga të komunës së Podujevës, nuk po arrin të këndellet nga këstet e kredisë të cilat po ja marrin gjithë fitimin. Ai thotë se po punon vetëm për banka. Kretë kemi hipotek, kemi vështërsi, ende jemi duke e kthyer, fakti gjallë jemi duke punuar për banka. Sikur se të ishin komatat më të buta, edhe të na përcjellshin bankat me një shumë paraz më të madhe, kështu ne kishim shumë numëru tani, për tani dikon 400 deri 500 kontor. Për shkak të kushteve të vështira për të bërë biznes, Konushevci nisi ta ul ndjeshëm numrin e punëtorve, duke u thënë 60 prej tyre të shkojnë në shtëpi. Na para 2 vite, për shembull, kemi pas diku 150 punëtorë, sot i numërojmë 90 punëtorë. Do të thotë për 60 punëtorë i njëjti sektor, i njëjti kompani e ka zvogëluar numrin e punëtorëve. Për raportin me banka me biznes, mund të them që unë, jo vetëm unë, por çdo biznesmen kosovar mund ta quajë një katastrofë. Pse paguash 13-14% komat, është shumë e madhe. Firmat ato që po i vuajnë më së tepërmi kamatat e larta të kredive bankare, e thonë edhe përfaqësues të një biznesi të ri. Kthimi i kredive normalisht që është akoma dhe më i vështirë për arsye se për çdo ditë ne ballafaqohemi me probleme të ndryshme për t'i kthyer në kohë me këto normat interesit. Megjithatë, dikush po ja sheh hajrin kredive, si puna e pronarit të kompanisë Fluidi Fejzulla Mustafa. Ai tha se fal parave të marra në bankë, e zhvilloi me shpejtësi biznesin duke punësuar rreth 300 punëtor. Kemi pasën për kajrë nga bankat e Kosovës. Kështu që ajo ka qenë në qka nështëa në kanë ndihmuar që të mund të hecim për para ma shpejt se sa veç me mjetët vetanake. Ajo është e pamohshme. Në qëfar dhe kushe që janë, për shembull, intereset bankare, duhet është i nështruesh. Sigurimi i kredive me kushtet të mira për bizneset ka qenë një premtim i shpesh në fushatën e fundit zgjedhore.
Ta shti kur të bëhet qeveria re, pritet të shihet nëse ata që mbesin ose vijnë në pushtet, do të mund të bëjnë diçka në këtë drejtim. Ndoqëm pra kështu kronikë, një varietet spjegimesh, një varietet i eksperiencave me bankën. Si që thash në fillim, kemi shumë nevoj për banka, nuk mundemi pa to, në anën tjetër ankohemi që kamatat janë shumë të larta, nuk arrim ti lajmë borgjet ndaj bankave. Do me thënë, kemi një ndeshje të mendimeve dhe një ndeshje të eksperiencave, themi. Petrit, si përfaqësuesi i bankave, tash, apo na tregon, pse i kemi kamatat më të larta në rajon? Pse Kosova vazhdon me i pas kamatat më të larta në rajon? Industria bankore në Kosovë është relativisht e re. Kemi vetëm 15 vite që operojmë si industri bankore komerciale, për dallim nga sistemin që kemi pas para vitit 2000. Dhe kjo nënkupton që si bankat, ashtu edhe korniza regulative, ligjore, ka nevojë që të përmirësohet në vazhdimësi. Për fat të mirë, kemi pas një trend pozitiv viteve të fundit, ku prej vitit 2010 deri në këtë vit kemi një rënje të normave të interesit prej 30%. Dhe thotë, kjo është një përmirësim që nuk mund të injorohet dhe që mund të jemi jo të kënaqur, por të jemi në atë aspektin që kemi një pozitivitet në këtë drejtim. Të themi që kemi një pozitivitet. Po thonë që ka pas rritje të interesit, mund t'i krahasojmë në cilin vit dhe për cilin vit të flasim? Ka qenë në fund të vitit 2010, dikun 14.3% norma interesit për kredi, kurse tani jemi në 10.6-10.8%, që nëse këthejmë në interes absolut, është dikun 30%. Dhe më thonë dikun 4.0% ose 30% ka rënje të normës interesit për kredi. Dhe nëse vazhdojmë në këtë trend, besoj që në vitin arshëm do t'jemi në nivel një shifror për normat e interesit për kredi, e që nuk dalojnë edhe shumë nga rajoni, pasi që shifrat e fundit për normat e interesit për kredi të regojnë që edhe në rajon sillen aty pari, dhe më thonë, madje Serbia është edhe më lartë, dikun me 17%, kurse të tjerat janë pak më të ulta se Kosova, por jo shumë më të ulta. Kjo më kuptonë se Kosova është duke shku në drejtimin e duhur, pra trendi a fatgjat është në rënje e sipër. Dhe qka duhet tash, duhet që të punojmë bashkarisht, të jemi konstruktiv dhe të ndikojmë që kjo rënje të ndodhë ma shpejt dhe të vazhdoj trendi i rënjes e normave të interesit, në mënyrë që të mund të financojmë bizneset, pasi që edhe bankat i kanë partner bizneset, dhe pa bizneset nuk mund të funksionojnë dhe të operojnë. Da është ta më ullirë, kur po e përmend, kur po thuë që duhet të bashkëpunojmë në mënyrë që të ullë normat e kredis, qysh po me ndonë, qëfar dhe bashkëpunimi mundet me pasë të në bankave dhe bizneseve që me u arrit kjo? Po, konkretisht, kur një biznes aplikon për një kredi, ai aplikacion vlerësohet për vlerën që e ka si aplikacion dhe shikohet se çfarë risku bart ai aplikacion. Nëse është një biznes i cili ka risk të ulët dhe ka kolateral adekuat, ka histori të mirë kreditore, ai me siguri që do të merë një normë të interesit më të ulët, ku për momentin ka edhe me 6-7% norma të kredive për bizneset që kanë risk të ulët. Dhe sa më shumë që kemi biznese me risk të ulët, aq më shumë do të bije norma mesatare interesit. Sa më shumë biznese që kemi me risk të lartë, aq më shumë do të ngritet norma mesatare interesit. Për këtë aspekt, po mendoj që duhet të bashkëpunojmë me bizneset, që të jenë edhe formale në raportimin e tyre të pasqyrave financiare, dhe që aplikacioni i tyre të mbartë një risk më të ulët, të kenë një normë të interesit më të vogël, dhe të zgjerojmë biznesin me ta sa më shumë. Nuk është në interes të bankave që një biznes të dështoj me njëherë në kredinë e parë dhe ta humbim edhe atë klient. Do më thënë, interesi jo një përbashkët është që të bashkëpunojmë në aspekte sa më afatgjatë. Edhe që bankat të kenë një profit sa më të bujshëm në anën tjetër. Sigurisht bankat duhet të jenë profitabile në mënyrë që të ekzistojnë dhe të kemi një sistem stabil. Ekonomi qëndrueshme, e vërtet. Mentor, vite më parë është bë ulja e tatimit në korporata.
nga 20% në 10%, gjë që ka ndiku edhe bankat. Mirë, po nuk kemi po ndonjë ulje të normës të interesit, nuk kemi po ndonjë ndryshim nga ajo që është ofruar klientave. Fitimi i bankave në farë mënyre është rrit, ndërsa ajo që është dhënë konsumatorëve nuk është që ka pas ndonjë efekt në atë. Sa është i shëndoshëm përgjithsisht sistemi bankar në Kosovë dhe a është kjo një lloj ofertë themi prej e bankave ndaj klientëve në përgjithësi? Për momentin, gjitha bankat janë brenda kornizës legislative, janë brenda parimeve edhe kriterëve që ne i kërkojmë si regulator, cilat kriterë prapo kthejmë janë konform parimeve ndërkombëtare. Për informimin e juaj, disa prej kriterëve që ne i kushtojmë rëndësi të veçantë gjatë mbikëqyrjes së bankave, është mjaftueshmëria e kapitalit, është çështja e leves financiare, sa banka ka mundësi më rrit me borxh, do të thotë mos të stëngarkohet banka me borxh, edhe koncepte tjera që nuk kisha dashur me përmend këtë rast. Tash të normat e kamatës atë në lidhje me tatimin korporata, bankat janë nuk janë koncept afatshkurt. Nuk është se nuk ndryshimi në pika të tjera nuk është se afektohet në ditën e nesërme në banka. Vim kërkon pak kohë. Nëse kthehemi te normat e kamatës, mund të themi që janë mbi normat e vendeve të rajonit. Pajtohemi plotësisht si regulator, mirë po trendi është në ulje. Është një çështje tjetër që të ne në Kosovë përgjithësi, atë bankat pak më po të bizneset, qeverisja korporative është diçka që duhet më shty më shumë përpara. Nuk mund bëhet planifikimi për kredi për 2 muaj, 3 muaj ose për 6 muaj. Në takimet me rregullt me bankat që kemi, jemi informuar që një kredi fillon të përketësohet, zakonisht nëse përketësohet mas 15 muajve kur miret ai kredi, që lidhet drejtpërdrejt me qeverisjen korporative kur planifikimi për kredi nuk është bën në mënyrë adekuate. Kur kësaj është në çështën e raportimit financiar të bizneseve, atë kjo thjesht tjetë me kuptuni pasqyrë që bizneset në farë mënyrë mund të stëngarkohen me borxh mbi potencialin e saj financiar, potencialin tuaj financiar. Duhet të edukoj atëre bizneset që dinë të atë kenë në qeverisë korporative duhun, të bajnë raportet auditume, kush duhet të edukoj bizneset për këtë? Po, pikërisht bizneset duhet të vetë edukohen. Biznesi bankat dhe bizneset tjera private, biznesi private. Ato nëse nuk punojnë për interesin e tyre, nuk di pse ekzistojnë fundi. Kështu që qeverisja korporative duhet të theksohet më shumë sidomos te bizneset që kemi një kërkesë reale e që do të ndikojë. Nuk mund të themi që nuk kanë diku kjo, se nuk ka përmirësim, ka përmirësim. Ky përmirësim matet me zvoglimin e normat kamatës, kom pas fatin që mi përcjell zhvillimet sektorin bankor prej vitit 2000, kur normat efektive ka qenë 18%, 19%, tash kemi 10.7%. Nuk është mund të injoru kjo zhvillim, mirë po, kanë hyrë shumë banka të reja në treg dhe nuk është që kemi pa në dallim të madh atë se që po ofrohet. Për këtë arsye e bëna pyetjen e monopolit se nuk është që po shohim diçka më ndryshe, shumë më ndryshe krahasim me atë të disa viteve më parë. Tash kur thoni kanë hyrë shumë banka, kjo është paksa relative. Është prafërsisht i njëjtë me numrin e banorëve më pak se Kosova. Domethënë është pak shumë relative sa është numri optimal ose sa mund të thonë se kemi shumë banka ose pak banka. Unë vetë përmenda që kanë hyrë disa banka të reja, mirë po që nuk kemi. Ndoshta shumë është term që nuk është i përshtatshëm për këtë argument, mirë po vetëm sa që ka disa banka të reja që kanë hyrë edhe që nuk është se kemi ndonjë ndryshim të asaj që po ofrohet. Ndryshimi tash është pak a shumë koncept i gjën, ndryshimi më thonë që ka, sëmës kur e shef produktet e bankave që ofrohen. Kemi produkte që janë bankat që janë konkurrenti me vendet e rajonit, duke filluar prej atyre më të thjeshta deri te e-banking ku klientët e banka bëjnë transfere nga shtëpia. Mirë po, nëse bën pyetjen a ka fush për përmirësime, ne si rregullator mendojmë që ka fush për përmirësime, mirë po disa koncepte janë proces që zgjat më shumë se 2 muaj, 3 muaj ose një vit. Faleminderit. Naim, po lidhem prapë edhe me juve për këtë pjesën e monopolit, për mos më akuzu bankat. Ato dashka të quajmë oligopol. Është një marrëveshje ku dy e më tepër biznese bojnë për të marrë nivelin më të lartë të mund të çmimeve. A kemi diçka të tillë në Kosovë? Nuk duhet me qenë ekspert i madh për mi vërejt që ka një marrëveshje ndërmjet bankave komerciale në Kosovë për të marrë çmimet e shtrejta. Kam edhe fakte për këtë. Për arsye se vetëm shtrejtimi produkteve bankare që kanë ndodhur gjatë këtij viti, do të thotë ka ndodhë gati paralel njëkosisht që është e pa mundshme që shumë murën vesh këjtë banka dhe mund që shërbimet bankare këto të voglat, pagesat e këto tjera që të rrisin. E para, e dyta, falë me qenë se jemi një debat, nuk jem shumë i thtari polemikave, por më duhet të shprej mos pajtimet e mija profesionale, zbritja e tatimit
në fitim nga 20-30%, nuk ka ndodhur para një viti, po ka ndodhur para 7 viteve dhe ajo nuk është reflektuar në normat e interesit në kamota. Këto duhet ta themi qartë, është e bardhë mbi të zezë shkruar. E para, e dyta, bankat komerciale në Kosovë janë duke krijuar një profit si që quim një në ekonomi, jo të arsyeshëm për arsye se në periudhën e njëjtë vitit kohor, këto janë statistikat bankës qendrore që i kam dhirë sot, fitimi bankave komerciale dhe në qershor të vitit 2013 ka qenë 15.2 milion euro, ndërsa këtë vit është 26.9 milion euro që kemi gati një dyfishim të produktit. Të profitit të bankave komerciale, ndërsa ne dim standardin jetësor populatës. E para, sa i përket relacionit biznes-banka, ai relacion në fakt është në shpërputhje të madhe. Për arsye se ne po flasim për një normë të interesit 10%, që është mesatarja që pajtohna nëse i marim të gjitha interesat bankare. Mirë po, kur e dim që pjesa dërmuese e kredimarzve janë bizneset. Bizneset në Kosovë nuk i paguajnë 10% kamatat, po i paguajnë 13-14%. Madje ka institucione mikrofinanciare që paguajnë edhe 23% kamata. Ne po flasim për 10% këto. Edhe tash, unë shtroj pyetjen si një si kësaj fushe. Cili biznes Kosovë ka profit 23% që mundet me përballue kamatën kaq lart? Është dakord që biznesi duhet ta mas vetveten sa është në gjendje që t'i shlyej kamatat ose jo. Mirë po, një kamata që lartë nuk është në shërbim të komunitetit, për arsye se bankat komerciale kanë interes jetik që në përmes kredive tyre t'i zhvillojnë edhe familje, t'i zhvillojnë edhe bizneset. Në fakt, në Kosovë, bankat komerciale nuk e kanë kryer rolin e tyre për cilat janë themeluara dhe mund që të ndihmojnë zhvillimin ekonomik. Nuk ka zhvillim ekonomik në ekonomi tregut pa banka. Mirë po, bankat duhet të jenë të arsyeshme në profitin e tyre. E jo të kemi dyfishim profitit tyre, ndërsa standardi edhe trendet e zhvillimit ekonomik, edhe standardit jetësor të Kosovës, nuk i kemi dyfishma të larta, si që kemi profitin e bankave komerciale. Në fundit, se cili banka gjënë biznes, edhe se cili biznes, prej momenti që vendos me u themelu dhe me operu, sendin e parë që është profiti. Nuk pajtona me ty këto, edhe unë kam drejt me thonë. Edhe të vazhdojt lutem. Edhe në anën tjetër, po amë së bashku që ka bizneset e cilat nuk ishin pas mundësi as të themelohen e të zhvillohen pa ndihmën e këtyre bankave. Këtu duhet a thëmë ndihmën tim nuk pajtohen, për arsye se edhe unë kam pronsi një biznes me cilin pretendoj të fitoj. Mirë po, se cili biznes përveç profitit ka edhe disa përgjegjësi ndaj komunitetit në të cilin jeton. Nuk mundemi ne dhe më hunë të shikojmë vetëm profitin dhe mos të shikojmë edhe interesat e komunitetit, përgjegjësinë shoqërore normal që e kemi. Edhe këtu mendoj që edhe Banka Qendrore e Kosovës duhet ta ketë një rol më të madh, për arsye se gjithmonë kur ne drejtojmë kritika ndaj Bankës Qendrore të Kosovës, thonë ne nuk i ngucim bankat, nuk i prekëm për arsye se është ekonomia tregut edhe ata kanë të drejtë, domthonë të afarojnë edhe të caktojnë çmime si ata dëshirojnë. Në fakt, për çka ekziston Banka Qendrore? Banka Qendrore e Kosovës, përveç licencimit, mbikëqyrjes së sistemit financiar përgjithësi, duke përfshirë edhe bankat komerciale, institucionet mikrofinanciare, ka përgjegjësi, domethënë, që të shikojë edhe është një rregullator i tregut në fushën financiare, siç e kemi arritur për shembull në Telekom ose në agjenci tjera që rregullojnë. Në fakt, Banka Qendrore e Kosovës është rregullator i tregut financiar dhe bankar në Kosovë dhe ata kanë një përgjegjësi edhe ligjore, do të thotë që të ndikojnë që të mos jetë diskrepanca mes interesave në depozitat 0.7 dhe kredive 15 e më tepër, do të thotë gjithku në vendet botës, Banka Qendrore ka një rol rregullues të tregut. Dhe ai rregullues un pajtohem me zotëriun nga Banka Qendrore që thotë kemi një treg financiar të shëndosh, edhe shumë mirë që kemi, edhe duhet ta ruajmë, mirë po njëkohësisht duhet të shikojmë edhe interesat e qytetarëve, edhe interesat e bizneseve, të cilët kanë mundësi të theksuara, domethënë për financimin
e gjirës së tyre afariste. Petrit, po kthehem te para se me u përgjigj në këtë pjesën e kamata dhe normave të interesit. A janë bankat komerciale në Kosovë pjesë e rjetit për përgjegjësi shoqërore korporative? A implikojnë agjendat e tyre aktivitete për përgjegjësi shoqërore korporative? Po, përgjegjësia shoqërore korporative duhet më kuptu që nuk është pjesë e afarizmit në atë kontekstin që nuk lidhet me profitin e bankave. Përgjegjësia shoqërore është jashtë asaj. Do të thonë, nëse një biznes është i mirëfillt dhe gjeneron profite, ajo ka përgjegjësi edhe të kontribuojë në atë shoqëri ku po gjeneron ato profite. Dhe bankat janë pjesë e rrjetit për përgjegjësinë shoqërore ose corporate social responsibility. Dhe më thonë që janë një ndër bizneset që bëjnë më së shumti në këtë drejtim, nëse keni përcjell prej donacioneve që japin deri te mbështetjet e ndryshme për kauza të ndryshme, janë shumë aktive në këtë aspekt. A kështë ditë me nga përmend disa prej aktiviteteve, mu po më bjenë mend aktiviteti Atom për zgjetin e talentve 3, projekti Raiffeisen Bankës, projekti për një Kosovë matë pasër i projektit bankës, këto dyja që po më bjenë mend që ata, më thonë, kontribojnë në këto fusha krahas punës që e bojnë këtu. Diska me aktivitet tjetër që është i njohtë ndoshta për publikun me e përmend? Ka shumë, por vetëm në kohët e fundit, si që përmend e ti, për shembull Prokrediti, me krijimin e parkut të ri në Dardani, me investim prej dikun 60.000 euro. Pastaj Raiffeisen-i në fillim të këtij viti ka jep një donacion prej 100.000 euro për spitalin, domethënë ÇKUK-n, për repartin e ginekologjisë, me 100.000 euro donacion. Keni shumë të tjera, domethënë që bankat vazhdimisht janë të angazhuara, por edhe vetë shoqata kanë nënshkruar në korrekt një marrëveshje me Bankën Botërore për të financu një projekt 2 vjeqar për edukimin financiar të populatës dhe të konsumatorve të bankës, e që shkon në dobi të qytetarve. Por kjo është dikun 50.000, në vlerë të 50.000 dolarë. Por ajo që duhet, këthejem të... Petri, duhet me ndërpre për me shku së bashku për me një paus të shkurtër publicitare dhe me u këthy sërish në studio për të vazhdu me pjesën e normave të interesit. Shkojnë me pak publicitet. Lejtango dhe brenda paketimit ju mund të fitoni shumë shpërblime si 200 pako me produkte të Devoli Group, 100 her nga 50 euro, 50 her nga 100 euro, 20 iPad, 20 frigorifer, 20 TV Samsung, 10 pushime në turqi për qifte. Nëse brenda paketimit ju gjeni një kod, dërgojnë atë me SMS në numrin 51666 për ta fituar premin kryesore Golf 7. Tango, din dreqë senët. Po kthehemi kështu së bashku në studio për të vazhduar diskutimin për normat e interesit kredive që ofrojnë bankat komerciale në Kosovë. Para asaj, me lejoni t'ju njoftoj që nga sot, Uji Akulli është sponsor general për ujë në emisionin Ekonomia me mua Erza Vela Berishën dhe do të na përcjell gjatë gjithë sezonës. Petrit, po kthehemi pra te ajo se çka më herët Naimi potencoi në lidhje me normat e interesit të bankave komerciale. Po. Është me rëndësi që kur flasim si ekonomist dhe si profesionist, se kemi edhe përgjegjësinë për shkak se u thanë shumë gjëra në pjesën e dytë e emisionit, të cilat mendoj se janë të pa baza, dhe të adresoj konkretisht atë që Naimi tha në lidhje me bashkëpunimin në mes të bankave për çmimet. Dihet që në Kosovë ligji është shumë i qartë që koluzioni ose bashkëpunimi për çmimet është antiligjor dhe është i ndëshkueshëm sipas ligjit të Kosovës. Dhe nëse ju keni dëshmi, siç thatë, keni edhe fakte, atëherë ju duhet të shkoni në prokurori dhe të shpalosni ato fakte dhe duhet të trajtohet nga ligji dhe jo të trajtohet nëpër media, siç është cek shumë herë nëpër mediume për të kriju polemika, por duhet të shkohet në prokurori dhe të japën faktet, sepse koluzioni jo vetëm për bankat, po për të gjitha sektorët është antiligjor dhe duhet të trajtohet si i tillë. E dyta, ju thatë që profiti është i parësyshëm si ekonomist. Në teorinë e ekonomisë nuk ka profit të arsyshëm. Vetë citon drejt. Vetë citon drejt, s'thash ashtu po. E kam shënuar. Nuk thash ashtu, vetë citon drejt. Ju thatë profiti i tyre është i parësyshëm, e kam shënuar. Profiti i tyre është po mandon një kontest, tash me qenë se jemi para audiencës, duhet të më thuaj. Nuk ndërhyra, unë të lash. Jo, vetë citon drejt, me qenë se po më drejtohesh, mund të citon drejt. Po parafrazoj.
profiti i tyre në raport me... Unë e mora fjallën, nuk e kom dërhyrë deri tash, nëse e bën 2 minuta. Peshkur të më citojsh, do du më citu dhe. A jepi fjallën pra, pasta e kje drejt me ja polemik. Unë po thëmë që ju thëtë që profiti është i madhë dhe është i pa arsyshëm. Në teorinë e ekonomisë nuk ka profit të pa arsyshëm. Ka profit ligjor dhe jo ligjor. Dhe nëse bankat janë duke kryu profit jo ligjor, atër duhet të dokumentohet kjo, të argumentohet dhe të ndjeket ai që po kryon profit jo ligjor. Por të themi se profiti i bankave është i parësyshëm, është thjesht një thonjë jo ekonomike që s'lidhet në teorinë e ekonomisë fare. Kështu që bankat janë një institucionet të cilat kanë synim profitin, por profitin ligjor në bazë të konkurencës së lirë. Dhe fati i mirë është që ky profit që është, si stati ju është rritë këtë vit dukshëm, ky profit është bërë për deri sa normat e interesit janë në rënje e sipër, si stash për 30%. Pra, po të keshim ngritje të normave të interesit parësyshme dhe të keshim rritje të profitit në bazë të tyrave nga interesi, mund të bëjmë diskutim se si po ndodhë ky profit. Por ky profit është duke ndodhur për deri sa normat e interesit janë në rënje, dhe nëse i keni analizu ose i keni shpletu statistikat e bankës qëndrore, mund të shihet se ky interes, ky profit ka të bëjmë me ulljen e shpenzimeve të bankave, dhe nuk ka të bëjmë me ngritjen e normës e interesit. Dhe pika e tretë, shumë shpejt, ju thatë që nuk është 10.8% norma interesit, por është, po parafrazoj, dikur 20% për disa biznese. 14 deri 23 institucionet mikrofinanciare, thashtë, dhe që të më drejtë. Është shumë e natyrshme që të ketë biznese me 7%, por edhe me 20%. Kjo në ekonomi dihet si risku kreditor, dhe ka biznesi që shkojnë deri në 20%, po ka dhe biznesi që shkojnë me 7%. Norma mesatare që e nxjerr banka qendrore është 10.8. Nuk është as 14, as 17, as 20. Për ata analistë që po dalin në media dhe po thojnë që norma është 17 e përmi, janë të pa informum, sepse kanë ndryshu gjërat. Në vitin 2014, norma mesatare është 10.8, që nuk kupton se kemi biznese me 7% e 6%, e që janë norma mjaftë të mira. Pra, pa dosht me thonë që në Kosovë sistemi bankar ka një pozitë të favorshme sa i përket normave të interesit, dhe pa dosht me thonë që s'ka hapsir për përmirësim, po dua me qenë korekt që norma interesit ka psu përmirësime shumë të mira, 10.8%, dhe me thonë 30% në rënje, dhe tjetra ju kësha lutë, ju vetëm juve, po kush do që ka informata, fakte e tjerë që bankat po kolludojnë në çmime, duhet i dorëzojmë prokurorisë, sepse është ligji ai që do t'i trajtojë. Naim, para se të ta kalojmë fjalën, po vetëm mos ta bëjmë monolog emisionin. Po, edhe mos ta bëjmë në dialog, debat mes vetëm juve dyve. Kemi gapin të cilët bëjnë matjet e normave të interesit dhe matjen e transparencës së bankës. Absolutisht, vetëm let na flet pak Berati në lidhje me atë. Edhe mandej unë kam radhën. Kthehemi mbrapa te ti prap. Berat, në shërim shumë shkurt, na nuk tham që banka qendrore do të më publikojë normat e interesit, po bankat komerciale, për me vazhdu të pytja juj. Që a kemi po gjatë të lëmëtimi tonë është që presionit për mi ullë normat interesit kanë anë ma shumë prej banka, kushtimisht po them të vogla, kështu që në bazë të një të dhona konkurenca po i bën mirë sistemit bankar, kështë e me qenë që mirë që me pas konkurenca është edhe matë fort, me pas ndështë edhe banka treja edhe kjo kishë me reflektu pozitivisht edhe normat interesit. Kër përforim të normat e interesit, mësdojt me arru që janë edhe normat e interesit në kredi për dhe në depozita. Êshtë, ja vlenë me përmen që normat e interesit në depozita është 0.7%, që është me ullëta në 6-7 vjetë e fundit, dhe bankat për këtë arsye edhe i kanë rritë në mënyrë, nëse mundë dhe me thonë, enorme tyrat neto në vitin e fundit. Përgjegjësinë për normat e larta të interesit në kredi nuk e kanë vetëm bankat, e ka nëse ne policë apo ne mësues hynë në kredi për me shkollu fëmijën e tij, përgjegjësinë e ka edhe qeveria e Kosovës, e cila nuk e ka siguruar një ambient të sigurt për me vepru biznesi për t'i fërshi edhe banka. Dhe të qeveria e Kosovës ka dështu me forcu gjyqësorin, me zbatu kontrollat, na vazhdimisht si shtet, jemi të fundit rajon për në rankim sa i përket zbatimit të kontratave. Do të thotë, një pjesë të kostës, një qytetari thjesht Kosovës, qoftë policë, mësues apo doktor, kostën pse e paguam për kredi kaq të lartë është
është i pagus nëse mënyrë, në mënyrë dhe të dështimet e qeverisë Kosovës që ka dështu me siguru ambient favorshëm për bizneset edhe bankat. Sa i përket çmimeve të shërbimeve, në intervista me zyrtarët e bankave, kemi pasur që bankat kanë tentuar me rritje çmimet për shërbimet që japin në sportele si mënyrë për me nxit përdorimin e e-bankit edhe me liru ngarkesat nga sportelet. Edhe kjo si duket ka rezultuar mirë sepse thyrat do thotë transaksionet me e-banking për si janë rrit në Kosovë mirë, por një gjë që nuk pajtohemi ne si institut është pse nëse atëherë nëse bankat do thotë po doin me ju dhon incentiv klientëve për me rrit e-banking, atëherë ata kishte qenë mirë me largu komplet tarifat prej transaksioneve në e-banking, siç e dim ne tarifa nuk janë të larguar, për shembull një transakcion i thjesht prej bankës bankë kushton 50 cent deri në 1 euro, edhe mendojmë që nuk është fair nëse dën vetëm me ngrit do të thotë përdorimin e e-bankit, nuk është fair nëse i dënon një nënon qytetar pse po shkojnë sportele, ndërsa tjetër nënon nuk ish problem me largim komplet të tarifa për përdorim të e-bankit. Do me thonë, në fund të fundit, edhe për shkak të themi zbatimit ligjit, zbatimit kontratave, edhe çështjeve të ngjajshme, është qytetari ai që bart koston edhe të bankave në këtë rast. Na jemi po të ardhë fjallën, jemi në fund të emisionit, në fund do të kemi edhe një përmledhje prej bankës qendrore, vetëm që mos ta bëjmë akuzë dhe... Ja, absolutisht, unë... Mbrojtje këtu. Me qenë se më keni ftu si një si kësoj fushë, e kam e gëzoj të drejtën që ta jap mendimin tim, pa tjetër, si që ta deri tash. Qysh unë mendoj. E para, raportet e progresit Komisionit Evropian të regojnë se Kosova dhe më honë qalon shumë në fushën e rendit dhe ligjit. Dhe këtë qalim, këtë mos funksionim adekuat të rendit dhe ligjit, janë duke e përdorur mas mirë të bankat komerciale në Kosovë, të cilat vakumin juridik janë duke e shfrytzuar që të pasurohen në kurriz të njerëzve të varfër. 29 milion euro, 26 milion euro profit, ndërsa japin donacione 100.000 euro, kjo i bie njësoj si kur unë t'jap donacion 2 cent. Kjo i bie kështu. E para, e dyta, sa i përket kamatave. Kamatat në Kosovë duhet audienca jonë ta kuptoj se si kalkulohen kamatat. Shumica e kamatave në Kosovë, pjesa dërmuese tyra, ato merren kamatat prej 1 deri 100, gjindet mesatarja është 10.4, është mirë që trendi është në ulje. Mirë po, shumica e kamatave të bankave komerciale në Kosovë dallojnë me 0.1-0.2. Shumica e shërbimeve të cilat i ofrojnë bankat komerciale në Kosovë dallojnë shumë pak, edhe unë si njeri i cili merre me këtë fush e kam të drejtën të dyshoj, do të thotë se ka një marrëdhëshje prapatyre. Mirë po, me qenë se kemi një vakum të madh institucional, sidomos fushën e drejtësisë, atëherë ne kemi edhe plot gjëra tjera të cilat nuk mund t'i adresojmë e të mos flasim për këtë. Është e drejtë e imja, do të thotë që gjykoj. Sa i përket fitimit të bankave komerciale, të gjitha raportet ndërkohë. Nëse ke krediti, vetë personalisht, a ke marr kredit? Jo, unë personalisht s'kam kredit. Edhe më thrasin bankat. Po më duket kokë një prej qytetarëve të vetëm Kosovë që jo, fakt themi më. Unë personalisht nuk kam kredit, edhe pse një javë para se më marrë këtë studi, më kanë thirrë banka ku unë jam klient për shkak të respektit, nuk e tregojnë cilën, e ja merre një kredi 13.6%. Edhe përgjigja ime ka qenë që do të thonë s'kam interes për arsye se unë nuk e kam një biznes me cilin mund me afaru me 13% me lak këstin. Edhe afaroj me atë potencial financiar cilin e kemi. Fitimi, do të thonë, edhe kur po flasim për oligopolet. Veç po përmendni një shembull shumë thjesht. Edhe mandi për a kaloj fjallë BÇK-së. Një tatim i cili kushton 5 euro. Në Kosovë, 50% është transakcioni bankar, 50 cent, dhe më honë 0.5 euro, është transakcioni bankar me e-banking. Nëse shkon bank, sigurisht është edhe më shtrej. Kjo i bjen që për pagesin një tatimi 5%, 10% konsumatori Kosovës pagun përqindjen e një tatimi. Kjem tatim edhe 1 euro. Nëse 1 euro pagun ti një faturë tatimore që të mund të jetë ai tatim qira ose çfarë do tatimi qoftë, atëherë ti obligohesh me e-banking që shumë pak në përqindje shumë pak e përdorin klientela kosovare, atëherë 50% e kostos tatimit është shërbim bankar. Do të thotë çmimet në raport me standardin jetësor të popullatës dhe në raport me fitimin të cilin këta e realizojnë, janë në një diskrepancë të jashtëzakonshme. Edhe këtu
duhet intervenoj edhe Komisioni Konkurrencës. Duhet shikohet edhe banka qendrore për arsye se nëse ne e marrim kapitalin 0.7% dhe e japim 14, 15, 16%, atëherë kemi një ndryshim 1600% që ndodhë vetëm Kosovë. Kemi bankën qëndrore, cila mund na fletë ma shumë rreth këtyre, themi, akuzave që po ingrit Naimi si qytetari Kosovës dhe njohës i qërësive. Të e shqepsime edhe mendimi akuza. A mundeni me na dhonë një koment për krejt këto në përgjithsi që u tha, do me thëmë për oligopolin që përmendëm, për kamatat e larta edhe rolin e bankës qëndrore dhe asaj se qka mund të presim do shta jo vitin e arshën, po në dy vitet e arshën në lidhje me kamatat në përgjithsi. Kështu, kësha të specifiku dy qështje që më gjithë nga zotri Thashi, qështje e rolit përqekjose regulator dhe qështje e kalkulimit normës efektive të interesit. Se përket rolit përqekjose regulator, ne jetoj në ekonomine tregut, gjithë pajtomi. Nëse BQK-ja nuk ka kompetencë të traktoj qmimore për banka, sigur që OTK-ja nuk ka kompetencë të traktoj qmimore për kompanit private. Êtë paka shumë ajë proporcion. Ne si regulator jemi përkujdesur, dojmë... Më falë. Doshë. Atër, ne si BQK-ja do të përkujdesmi, sigur që ka qenë të kaluar, në termen që regulativa jonë tjetë konform standardin ndërkomtare. Që mësë ndikojnë regulativa, ose mësë tjetë pengjes e zhvillimit sektorit bankar edhe industrisë edhe ekonomisë të Kosovës në përgjësi. Pa do është të lëqohëm në numra, nëse e shikoni atë tregusin e ndërmjetësimit financiar, kër i marim parasysh kredit në raport me prodhimin vjetor brutë të Kosovës, del një indikator që është në bivenet e rajonit, që të regon për kontributin e sektorit bankar. Mirë për si regulator, një nuk mund të qëkojmë ma shumë përvec se në rase kur vrem që ka disa shqetsime ose disa levizje që u cekëm pak parafrazaj të parësyshme, të kërkojmë arsyetim nga bankat. Se përket qasjes logaritjes normës efektive, në kuadrë bankës qëndrore ekziston një divizion i veçantë që mirët vetëm me ankesa qytetarëve. A ka ankesa? A ankon qytetarëve në lidhje me? Ka ankesa qytetarëve. Cilat e në më të shpesht ato? Po tash nëse morëm si një mesatarit, është të qasja për logaritjes normës, mirë po jo pëse nuk shpaloset norma. Po ka ankesa ma shumë formë pytjevë, se si logaritjet kjo formë. Regulorët, gjitha regulorët e bankës qëndrore, përfshirë dhe regulorën për normën efektive dhe kërkesat për shpallose publikohen në tri gjuhë, në Shqipë, në Sërbeshtë dhe në Anglisht. Gjdo klient, gjdo kush në Kosovë, po jashtë Kosovë, mund të konsultuarit e regulore, tu përfshirë dhe aspektin teknik se si logaritet një normë e kamatës. Kur flasim me numra, është mirë të jemi ma konkret dhe flasim me statistika zyrtare. Statistika që përpëllon banka qëndrojë janë konform standarde dhe ndërkomtare. Që nëse thot 10.7, ajë numër plasësisht i krasush me vendet tjera. Por nëse thot 15, prap i krasush. Më përpër mështemi 10.15.20, kur numër i zyrtarë thot së thot. Sa përket zhvillimi vendtarmen, bërë që kërë, sigur që Kosova si shtet, është drejt konvergjimit me standardet evropiane. Sa përket bërë që kërë, roli bërë që kërës është konvergjenca me standardet ndërkomtare në fushën e bankës qëndrore. Kemi misionit ko paskoshme, ta është fillon një mision i rinë në tëtor, lidhër me përshpejtimin e procesit konvergjimit me bashkimin evropian, që përfshin prej aspektit regulativ e deri të aspekti implementimit tyre. U afruam kështu në fund të emisionit se a mbetin shërbimet e bankave më të shtrenjta dhe a janë kredit mali më i shtrenjt në Kosovë është një çështje që mbetet të diskutohet, mirë po në anën tjetër kredit dhe bankat janë ato që paka shumë se cili prej nesh nuk do të kishi mundësi të zhvillojmë një jetë normale. Me 23 dhe 24 shtator pra mbahet panajiri financiar në Kosovë, mund të shkoni atje në Swiss Diamond të merrni më shumë informata në lidhje me sektorin financiar në përgjithsi në Kosovë, si dhe të merrni më shumë informata me atë se si operojnë bankat. Do t'i gjeni prezente të gjitha bankat, si dhe njohës të tjerë të kësaj fushë. Faleminderit të gjithëve që ishit mysafirë sonte në studio, shpresoj që në të ardhmen të kemi sërish një debat të tillë dhe të takohemi së bashku. E juve shikues të nderuar, faleminderit për që na shikua, që na ndoqët, juftojmë të na ndjekni edhe në Facebook dhe deri javën e ardhshme miru pafshim.